Për zotin Meta që është në SPAK, keni një koment? Me mendim në regjistë më kemi dhe pamit që është me akuza dhe sulme ndaj zotit Dumani? Ate kemi diskutu dhe më para, do të thënë, nuk e di a është lajthitje e zotit Meta, a ka qenë që thponi t'il, që për mua është dëshpërim që një njëri me këtë nivel, intelektual, por edhe etik, këtë qenë në krye të institucionet, ka përfaqësuar Shqipërinë si president, si kryeminist, si kryetar parlamenti, po kjo është koment në lidhje me të. Për sa i përket asaj që ai përfaqëson, unë shpresoj që sa më shpejt ai, pra Ilir Meta, Sali Berisha, Edi Rama, jo vetëm të shkojnë në burg, sepse kanë marrë shpirtin kësaj shoqërie, por pasuria që i është vjedh, floriri, kromi, nafta, taksat, të rikthehen shqiptarëve, dhe ata të kthehen të dalin mundësisht të punojnë punë të ndershme si votues të vet. Pra të jetojnë me qira, të marrin kredi, në një botë paralele do ishte ideale kjo. Tani ne për këtë luftojmë. Jam dakord. Dhe fakti që ai po parakalon aty para SPAK-ut, do thotë që nuk është aq e paimagjinueshme sa çka kemi pas. Dhe kjo tregon pse këta po bëhen bashk. Sepse e dinë që atë parakalim që tani e ka bërë Sali Berisha me Ilir Metën, nesër do vi rradha Edi Ramës. Dhe ne po luftojmë pikërisht për këtë, sepse keni parasysh, Shqipëria nuk do bëhet pjesë e Bashkimit Evropian pa shkuar këta tre në burg. Tjeni të sigur, dhe Rama e di shumë mirë këtë. Njësoj që, si kushti që vukur racist, tonë jo? Rama është kushti, pra burgosja, për ose përgjësia ligjore e Ramës është kushti që Shqipëria të bëhet mbëje. Pra, burgosja e Berishës dhe Metës është kushti që Shqipëria është mbëje, se nuk mund që Shqipëria mbëje, në kërë që këta që kanë 30 që... Ivo Sanaderët e Shqipëris. Pa dyshim, si që ka ndodhë në Bulgari, si që ka ndodhë në Rumani, prandaj këta se du mbëjen, prandaj këta nuk e du në progresin e Shqipëris, sepse e din që vjen me kokën e tyre, me çmimin e tyre. Dhe unë besoj që është çmimi më i drejtë që Shqipëria duhet paguaj, sepse këta njerëz e kanë marrë Shqipërinë peng. Shiko, e di çfarë do thotë që mas 34 vjetësh, mas 34 vjetësh ende shqiptarët të mbledhin lek për çuk kalamajt me gomone jashtë, për çfarë që të bëjnë këta vila. Domethënë është e paimagjinueshme. Domethënë ajo që këta i kanë bërë Shqipërisë nuk shpagohet as me burg, as me konfiskim pasurie, sepse koha që na kanë marrë nuk kthehet më. Por është minimumi për të pas një shpresë se gjërat do ndryshojnë. Dhe kur i shoh të tre akoma këta aty, në ndërkohë shqiptari zakonshëm mendon si do iki jashtë, padyshim që kam një lloj ndinjate të jashtëzakonshme. Zoti Shabani, duhet të kthehem në fund edhe një herë tek situata e re politike dhe ndryshimi i kësaj tabloje, dhe impakti që do ketë tek kodi zgjedhor, tek reforma zgjedhore. Mendoni që do ketë një impakt më mirë apo për keq kjo çfarë ndodhi me vulën? Mendoj për keq. Mendoj për keq. Pra, unë mendoj që 2008 e rilindur, apo e rithemeluar apo e re, si e quajtëm, do ketë për synimin për ta mbyllë dhe më tepër lojën. Pra, nëse ne me betejën tonë të 2019-2020, me presionin që krijuam publik në atë kohë, detyruam hapin e listave, dhe disa tentativa tjera që bën nga aktorë tjerë që quan në gjykatë kushtetuese hoqën hersin, këta do të rikthejnë, do të mbyllin prap listat, këta do synojnë ta mbyllin lojën, që të ngelet dualizmit, të ngelet foto Rama në të majt, dhe Berisha ose Berisha me Metën në të djathë. Që besoj, është përpjekje e kotë, sepse janë ato gramat e fundit, shiko, edhe ai regjimi i Enver Hoxhës, atë momentet e para kishte një lloj entuziazmi, sepse ishte fundi i luftës dytë botërore, po ndërtohej elektrifikimi, e Kurudha e tjerë, po pastaj fillon duke vrarë njëri tjetrin, s'kishte këtë vrisnin më. Dhe ju e mbani mend, unë kam qenë shumë i vogël 89-ën, po ishte fundi i sistemit. Me të gjitha përpjekjet e tyre ishte fundi i një sistemi. Dhe këta nuk kanë më një projekt politik. Do të thënë, Edi Rama në 2013 kishte një projekt politik. Do bënte shtet, do punonte 300.000 shqiptarë etj etj. Sot s'ka më projekt politik. Sali Berisha në 2005 ka pasur një projekt politik. S'ka më projekt politik. Pra këta janë në fund të ciklit. S'kan as ide politike, as shpresë, as optimizëm, as gjë për t'i dhënë më Shqipërisë. Kështu që duke qenë se janë në këtë situatë, do tentojnë ta mbajnë me sistem. Do tentojnë ta mbajnë me model zgjedhor. Nuk do ta dalin dot, sepse kur të vjen fundi, të vjen fundi dhe fundi i këtij cikli ka ardhur. Sfida e Shqipërisë, po edhe atyre që janë angazhuar politikë, është kush do jetë hapi tjetër. Sepse ekziston risku që të riprodhojmë të njëjtin model. Pra, në fund të një cikli fillojmë një cikël tjetër jo të shëndetshëm. Dhe në këtë moment, në këtë udhkryq që është historik që është Shqipëria, unë besoj që këtu është përgjegjësia për të qenë aktor të përgjegjshëm,
për të nisur një cikël tjetër të transformimit rrënjësor të Shqipërisë. Lëshë Shabani, shumë faleminderit. Unë falenderoj. Kënaqësi të kisha në studio, ju uroj një ditë më të mbar, do jetë ditë intensive ajo. Shpresoj të shkojë sa më mirë. Edhe unë ju uroj për formatin e ri dhe faleminderit. Faleminderit shumë.